Pastaj në garën e parë ke qenë e para në shteg dhe pastaj ke marrë atë guximin, edhe ke mësu edhe ma mirë notin, pastaj ke marrë pjesë në shumë gara. Po. A, në sa gara ke marrë pjesë afërsisht se Unë kam marrë shumë Gara. gara, pjesë, Pjesë në shumë po, gara. gara. Kanë qenë këto vetëm Kosovë, Bora? Jo, si që shifni edhe këtë në Dubai, edhe këtë. Kurse këto, për shembull, janë në kampionatin të Kosovës, qëto medalje, edhe si që shifni edhe qëto, edhe qëto janë. Që kjo është notarja më e mirë kategoria fillestare në kampionatin e Republikës së Po, Kosovës. në E kjo? Kosovë janë mbajtur këto. Kupa për të rinj, notarja më e mirë, kategoria C. Edhe qëto janë në Kosovë janë mbajtur. Të gjitha. Po. Por përveç Kosovës dhe Dubait, ke qenë edhe në shtete tjera, në gara të ndryshme. Gjithmonë je kthyer me çmime? Po. Gjithmonë je kthyer. Tregon për këtë garave që ke marrë pjesë. Cila ka qenë ajo gara që të ka sfidu ma shumë, që ke pas emocione ma shumë? Mas shumë të Dubai, atë ko marrë pjesë gara të, pjesë të ndryshme, si për shembull 50, 100, 200 kraj, në 100 delfin dhe në 50 bretkoc. Këto janë stilet e notit, apo? Po, janë stilet e notit. Po. Në të gjitha ke marrë çmimet e arta, apo? Në 50, 100, 200 kraj, 3 të arta, kurse në 100 delfin, një të argjend, edhe në 50 bretkoc, një të bronz. E pse të ka dhënë mas shumë të stres dhe emocion kjo garë në Dubai? Sepse janë kanë ato 1500 fëmijë garues, nuk janë kanë krejt grup moshat e mia, po janë kanë shumë të grup moshës time. Po, ka pas ma të vogël edhe ma të mëdhaj, po prej krejt vendeve të botës kanë qenë në Dubai. Po. Në mesin e 1500-ve ti ke korrë këto kaq shumë çmime. Edhe janë kanë një ndër 60 shtete.